Për gjendjen e krijuar me pandeminë Covid-19 ditëve të fundit ku kemi një rritje të numrit të infektuarve, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare i fajson institucionet dhe jo qytetarët. Në konferencën e sotme për shtyp, kryetari Mendu Thaçi edhe njëherë ka apeluar deri tek qytetarët që të jenë sa më të kujdesshëm, të vetë mbrohen, të respektojnë masat, por asesi të mos kalojnë në panik. Pandemia leqës ka kaluar, po me lëshimet që bëjnë institucionet që janë përgjegjëse që të merren me pandeminë, në ndodhin si ngritjes kurvash të pandemisë, të cilat nuk ndodhin jo më në Evropë, po edhe në shtetet e Ballkanit. Maqedonia situata është e përkeqësuar në aspektin statistikor, duke filluar prej numrit njerëzve të infektuar, po dhe prej fatkeqësisht prej numrit të vdekjeve, përqindja është shumë e lartë se shtetet tjera në Ballkan. Ne jemi munduar sa kemi pasur mundësi që të ndikojmë të institucionet, po ashtu edhe qytetarët të paralajmërojmë. Institucionet kemi hasë në vesh të shurdhër, shpesh herë janë munduar partitë politike të cilat e kanë pushtetin me shumicë absolute, sidomos Bashkimi Demokratik për Integrim, që t'i mbuloj paaftësitë e veta institucionale me lloj-lloj aktrimesh, pa bile fatkeqësisht në javët e fundit në lidhje me festën e madhe të muslimanëve me Bajramin, jo vetëm BDI-ja, po dhe partitë tjera u munduan të bëjnë një marketing të bajatshëm në lidhje me hapjen apo mos hapjen e xhamive. Kretë kjo fatkeqësisht është si rezultat se jemi në prag të zgjedhjeve parlamentare në Maqedoni dhe forcat politike, si duket përveç PD-s, ma shumë përkujdesen për interesa partijake dhe rejting partijak, se sa për shëndetin e qytetarëve. Kjo situatë nuk do të kaloj shpejt, sipas analizave dhe konsultimeve që kam pasur unë me ekspertë të shëndetësisë, që kanë të bëjnë me epidemiologjinë dhe infektologjinë. Andaj edhe para është që qytetarët duhet të vazhdojnë të jenë të kujdesshëm, të vetë mbrohen, të respektojnë distancën sociale, përdorimi i maskave, respektimi i distancës, po asesi mos të kalen në panik. Partia Demokratike Shqiptare vlerëson se duhet të ketë zgjedhje më peskorik. Sipas kryetarit të kësaj partie, Mendu Thaçit, kjo nevojitet për shkak të mos funksionalitetit të qeverisë. Edhe unë mendoj sinqerisht se duhet kemi zgjedhje, duhet dalim për kësaj situate. Sidomos neve shqiptarëve shumë na nevojiten zgjedhje se duhet ta largojmë për institucioneve Bashkimin Demokratik për Integrim. E thash figura tragjikokomike e Bujar Osmanit dhe grupi tragjikokomik i komunës të Tovës që në thojë se meriton çmimin Nobel për shëndetësi që i spërkat rrugët me ujë prej lumit dhe thotë kemi dezinfektu, duhet të largohet. Të vini forcë politike e shqiptarëve e cila është e përgatitur. Ka kredibilitetin, është e përgatitur, profesionalisht din të luftoj me kësi fatkeqësi të mëdhaja, për shkak se nuk presim ne që kjo situatë përfundoj për 1 muaj, as për 2 muaj. Dhe për këtë arsye mendoj ne nuk do të heqim dorë për qëndrimit si parti që ditën që do të largohet gjendja e jashtëzakonshme duhet të vazhdoj të funksionoj 22 ditë deri te zgjedhjet. Duhet të shkojmë në zgjedhje. Nuk duhet ta lëmë situatën kështu, se mendoj se kjo situatë kështu besoj pajtohen edhe qytetarët, shihni gjitha forcat tjera politike përveç PD-s, si flasin, gjithë argumentimi i tyre është për të siguruar ndonjë votë shkret. Asnjëri nuk merr qendrim, sidomos BDI-ja, përgjegjësi institucionale për këtë situatë.